Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi në orën e teknologjisë me tek klasa e 6. Unë jam në Arsha Sivare. Sot për lëndën e teknologjisë do të mësojmë makinat lëvizëse, përngjitëse dhe të kombinuara. Rezultatet e të nxënësit të njësisë mësimore. Nxënësi në fund të orës mësimore duhet të arrijë njohjen e llojeve e makinave bujqësore. Dallon parimet e punës së makinave lëvizëse dhe përngjitëse dhe ato të kombinuara. Shpjegon zhvillimin e makinave bujqësore në teknologjinë e fundit. Përdorimi i makinave solli një rritje të jashtëzakonshme të prodhimeve bujqësore. Zhvillimi i teknikës dhe i teknologjisë në përgjithësi bëri që edhe vehiklat dhe makinat bujqësore të kenë një zhvillim. Ku krahas zhvillimit të makinave bujqësore, u sigurua edhe ushqimi me bollok e me çmime të lira. Prandaj, mund të themi se e ardhmja bujqësisë është zhvillim i vehiklave dhe i makinave bujqësore. Në fotografi shifen edhe mënyra e zhvillimit të bujqësisë. Prej asaj të punas me forcen e njeriut deri tek vehiklat bashkohore të cilat përdoren në bujqësi. Mekanizmi bujqësor mbështetet në veglat dhe makinat bujqësore, bashkë me fuqin tërheqëse apo burimin e energjisë. Ato janë themeli i bujqësis moderne dhe të mekanizuar. Për punimin e tokës përdoren makinat të ndryshme, se makina levisëse, makina përngjitëse dhe makinat e kombinuara. Makinat levisëse. Për të gjitha makinat levisëse bujqësore, më i rëndësishmi është traktori. Pra, traktori përdoret për tërheqje të makinave bujqësore, si plugjet, trinat, makinat mbjellëse, shpërndarësin e plehut e tjerë. Varësisht nga mënyra e lëvizjes, dallojmë dy lloje të traktorëve. Traktorin me zinxhir dhe traktorin me rrota. Prandaj edhe në fotografi e kemi të paraqitur traktorin me zinxhir dhe traktorin me rrota. Traktori me zinxhir lëviz me shpejtësi të vogël deri në 10 km në orë. Janë shumë praktik në vende me lagështi dhe të pjerta, por nuk janë të përshtatshëm për transport, për shkak se zinxhirët e mundësojnë këtë pajisje që të mos ketë një lëvizje më të madhe. Traktorët me rota lëvizin me shpejtësi prafërsisht 40 km në orë. Janë shumë të përtorshëm për shumicën e punëve në bujqësi, përfshirë edhe transportin. Pra, traktori përbëhet prej disa pjesëve, mekanizmit për lëvizje, mekanizmit për drejtim dhe mekanizmit për frenim. Si çdo pajisje tjetër, edhe traktori pra bëj ka mekanizmin për lëvizje e cila i ka dy rrotat e para, ndërsa mekanizmin për drejtim e kemi tek timoni. Mirë po, çdo makinë duhet të frenoj, ashtu edhe traktori. Në vendin ton janë shumë të popularizuar edhe traktorët me dy rrota vepruese në një bosht, të njohur si mortokultivator. Këta janë të përshtatshëm për punë në sipërfaqe të vogël, për punim ndërmjet rendeve të bimave apo e lavrim e tjerë. Makinat përngjitëse. Makinat përngjitëse janë kryesisht makina të cilat përngjiten të traktori dhe kryen punë specifike në përpunimin bujqësor, si që janë plugu, trinat, makinat për mbjellje, shpërndarësin e plehut e tjerë. Në vazhdim, shkurtimisht do të përshkruan funksioni i tyre. Pra, plugu, trinat dhe mbjellësit. Plugjet përdoren për lavrimin e tokës dhe ndahen në të cekt dhe të thellë. Pra,
Lavrimi i cekt bëhet në pranverë. Ndërsa, lavrimi i thellë në vjeshtë. Gjithsesi, farat duhet të hynë më thellë në tokë në krahasim se në stinën e pranverës. Trinat shërbejnë për imtësimin e dhejut të tokës së lagur për mbjellje, si dhe veprimet e tjera të rafshimit, të heqjes së parojave, bulimit të farës e tjerë. Dallojnë disa lloje të trinash. Pra, trinat të lehta, trinat e rënda dhe trinat pijatore. Në varësisht pra për shkak të destinacionit të cilet kryen trinat edhe i përdore. Prandaj, çdo herë trinat janë makina bashkë ngjitëse të traktorit. Makinat mbjellëse janë makinat të cilat hidhet fara në tokë, të lëruar me një distancë dhe thellësi të caktuar për farë të caktuar. Prandaj, këtu kemi mbjellëset e misrit, mbjellësen e patates dhe mbjellësen e grurit. Varsisht pra prej farave të cilat i përdorin, i kemi edhe makinat të cilat përdoren për mbjellje. Gjithashtu, kemi edhe makinat e kombinuara. Makinat e kombinuara kryen disa punë njëkohësisht, ku hyn makina për korrje dhe makinat për vjelje. Në këtë kategori bëjmë pjesë kombajat, për korrjen e grurit, misrit, nxjerrjen e repës dhe patatës, si dhe kosicja. Në këtë rast, kemi të paraqitur edhe në fotografi kombajn i cili përdoret për korrjen e grurit. Ndërsa në fotografinë e dytë, kemi kombajn për korrjen e misrit. Ndërsa në fotografinë e tretë, kemi nxjerrsen e repës dhe të patatës. Ndërsa në fotografinë e katërt, kemi kositësën, të cilat në ndihmojnë për punë më efikase në bujqësi. Detyrë shtëpie. Dënësës të dashur, duhet të punoni një hulumtim. Hulumtoni nga interneti dhe krijoni një përmbajtje tuajën lidhur me makinat bujqësore dhe rëndësin e tyre. Hulumtimin e dërguni në emailin e mësimdhënësve tuaj. Njësia mësimore gjendet në faqe 54-57 të librit nga shtëpia botuese në Tugaxhini. Miru pafshim. Thank you.